Allah zër të ndërshëm, nëse ndalna dhe shikojmë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, çfarë burri i madh, çfarë lëvdrata Allahu i ka bënë në Kur'an, e shes sa ishte prind i cili kishte fëmijë, ai ishte burr i cili kishte gra, ai ishte komandant i cili kishte ushtar, ai ishte burr i shtetit që sundoi tokën e Allahut të ndërshëm, megjithatë o burra, ai ishte kur e shifshën në adhurim të Allahut subhanahu wa taala, thojshe se ki burr nuk ka asnjë obligim tjetër përveç se adhurim. Se secili prej nesh arsjetohet dhe thot ku me gjithë ka me fal namazin hoq, se gruja do me hangar, fëmia do me hangar, do në pun, po ku gjithë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam? Burr i disa grave, bab i disa fëmive, komandant i ushtarve, udhëhec i shtetit të metit, me gjithat, adhurim, kur heshin zërat, kur u tuqin zemrat, dilke si Luan Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, thoi ka unë jam pejgamber i Allahut, nuk jam rëna vetës, unë jam biri Abdul Mutalibit, thojnë sahabat, u fshefshin bas pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, me gjithat, a i ka adhuru Allahun, ka bo ibadet Allahut, ti thoshe se ki nuk ka asë një dërë tjetër, Allah e së të ndërshëm. Kemi ka për shdo sen, vetëm vullneti na mungon, Allah e zërë të ndërshëm.